Finlanda do ta varros karburantin bërthamor të harxhuar në një kontejner që është i pari i këtij lloji në botë. Është një varr gjeologjik, në të cilin lënda djegëse e përmendur do të qëndrojë për 100.000 vjet. Ky projekt pionier konsiderohet një moment historik për qëndrueshmërinë afatgjatë të energjisë bërthamore dhe një model për të gjithë botën. Konkretisht, karburanti do të jetë në rezervuar të papërshkueshëm nga uji që do të vendosen në një thellësi prej 400 metrash në një pyll në jugperëndim të vendit. Vari gjeologjik quhet Onkalo, që do të thotë shpellë ose grop në finlandisht, shkruan CNBC, kompania Posiva. E themeluar në vitin 1995, është përgjegjëse për azgjësimin përfundimtar të karburantit bërthamor të shpenzuar në Onkal. Kjo kompani është në pronësi të përbashkët të kompanisë bërthamore TVO dhe kompanisë energjetike Fortum. Pasi Posiva deklaroi se azgjësimi përfundimtar i karburantit bërthamor të harxhuar mungonte në atë që ai e përshkroi si një cikël të qëndrueshëm të energjisë bërthamore. Ai pohon se ky deponim ka shkaktuar shumë interes në industri për shkak të rilindjes bërthamore. Projekti Onkalo ka ndezur një debat nëse dikush mund të garantoj sigurinë afatgjatë të karburantit bërthamor të shpenzuar dhe në çfarë mase energjia bërthamore duhet të përdoret në luftën kundër krizës klimatike. Ka të ngjarë që Suedia të jetë vendi i radhës që do të azgjësojë mbetjet e saj bërthamore në të njëjtën mënyrë. Onkalo bazohet në të ashtu quajturat metoda KBS3. E zhvilluar nga kompania suedeze e menaxhimit të karburantit bërthamor dhe mbetjeve, e cila po punon në atë që mund të jetë depoja e dytë përfundimtare në botë për karburantin bërthamor të shpenzuar. Kjo metodë bazohet në parimin e barierave të shumta, që do të thotë se nëse njëra prej barierave dështon, izolimi i mbetjeve radioaktive nuk kërcënohet.